Tash vullneti i popullit për presidentin kërkon shumicë më të madhe. Dhe duhen partitë më ullë, edhe me zgjedh një kandidat që është i pranueshëm për gjitha. Që është jashtë bllokëve partijake. Pse do të qenë jashtë bllokëve partijake? Gjithë vinë nga bllokët partijake. Që thjesht ta zonë është rrjedha më logjike kishte qenë që Lëvizja vetëvendose me ofru kandidatën se ka 47%. Po e ka komplet qeveri. Edhe i ka gjitha pozicionet shëndore. O çfarë zoti muja? Ato janë dy procese të ndryshme, ato janë ndame. I ka veç 47%, nuk i mjaftojnë. Prandaj ajo i fton tjerat. Edhe thot hajde eja. Me kandidatët e vet. Hajde gjejmë, jo të vet. Jo të vetet. Ku i marrin votat ata? Sistemi parlamentar joni kështu e parashë. Ende s'kemi pas asnjëherë. Na mundemi me qitë një kandidat jo partijak. Mirë po zakonisht vim për i partive politike, zoti muja. Në dëgjova, dhe jo që u pajtova, po në dëgjova. Kështu që të lutem në dëgjëm veç të është përgjitje. I përmene 3 raste. Po, është e vërtet që ka raste në Kroaci, Bullgari dhe Maqedoninë e Veriut, por atje kemi zgjedhja e presidentit bëhet pe popullit, jo pe parlamentit, që kjo dallimi. Dhe në këto raste dhe ato s'kan përvojt mirë fare. Ta zonë Kroaci është qesharake kanë qenë në shumë takime, kanë shkuar edhe presidenti edhe kryeministri, sepse janë ardhur partive tjera. Po, ata janë votuar, nuk janë votuar pe parlamentit. Dhe kjo është një dallim shumë i madh, i cili edhe krijon këto situata. Por ndryshe në sistemet parlamentare, nuk ka mundësi të me pas presidentin opozit qeverisë. Nuk se di as rast, nuk ka raste të tilla, nuk ka mundësi me pas raste të tilla se është nonsens. Ta zonë paramendo, presidenti është udhëhecë e politikës të jashtme, po politikat e jashtme të edhin pranverë bëhen në qeveri, bëhen në ministrinë e jashtme. Dhe tash ato duhet me dalë me 2 zona. Kjo s'ka kuptim. Që ata duhet me pas dakordim të plot, nuk ka opozit. Kështu që nuk mbetet tjetër, ne elektorati prap po dalë të populli, a ditë kanë vendosur që presidenti duhet u gjitha bashkë edhe me zgjedhje një president që është i pranueshëm për një spektër gjon. Jo për një spektër 16, as 20 e as 47, sepse asajo nuk mjafton. Profesor, për të ndalë tek pranveras, sepse më pas edhe... Mish një koment, është me thonë Blend. Veç që ta përdu me thonë. Për këtë arsye, na që tu dakorduhemi atë çka e the, edhe po, mirë po, për këtë arsye duhet një koalicion. Kur ti merresh vesh me partinë dhe ja jep një prezident, ja jep një pozitë edhe merresh vesh ki marrëveshje politike, nuk i ki këto halle me dalë me 2 mendime të ndryshme. Nuk japet presidenti pranverës, është shumica e cilësuar janë 2/3. Profesor, megjithatë pa votat e opozitës, Lëvizja Vetëvendosje mund të propozoj tërditën presidentëve. Lutem. Opozita ka shkuptuar rolin. Ata po mendojnë që janë ato vetëm me grabit pushtet. Nuk guxon opozita postet qeveritare me i bu plaçk të postet presidentit. Nuk guxon. Opozita ato nuk është për veti. Opozita ato është sepse ne kemi deleguar atje me kontrollu pushtetin. Po jo me blloku pushtetin. Me kontrolluar, jo me bllokuar. Duam ndalim të një deklaratë e pranverës dhe t'i vë në rikujtes sepse përmende që Osmani ka pas 2 deklaratat e para, njëherë që nuk ka pse Lëvizja Vetëvendosje të mos e pranoj emrin e saj si propozim, dhe në anën tjetër një ditë më pas sa se emri i saj nuk do të jetë pengesë për formimin e institucioneve. Megjithatë, ju rikujtoj edhe një deklaratë tjetër të zotrit Haziri, të cilin e pati në rrjetet e tij sociale, më pas edhe zotri Abdigjiku i konfirmoi këtë para pak ditësh në një paraqitje të tij televizive, duke thënë se ata vazhdojnë të besojnë dhe të jenë të mendimit se propozimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës do të jetë vetëm Vjosa Osmani. Madje